Unë mendoj që tashmë ka ardhur momenti, mua më kujton dhe kam të freskëta, si mund themi, eksodin e vitit 90-91, kur shqiptarët vërshonin në shtetet që kemi komshi, Itali, Greqi dhe për të shpërndarë pastaj në të gjitha vendet e botës, mbi 120 sot janë ka prezencë shqiptarësh. Atëherë detyrimisht që pas 35 vitesh mendoj se ka ardhur momenti që diaspora të rikthehet në vendindjen e vet për të dhënë kontributin në të gjitha fushat dhe nivelet e zhvillimit të këtij vendi. Detyrimisht që ata e pan që janë të përjashtuar nga gjithçka që zhvillohet në vendin e tyre, ku kanë prindërit e tyre, ku kanë gjithçka që kanë lënë pas, dhe detyrimisht pasi kalojnë 35 vite, ata janë në nivele e në kushte të tilla që duhet të kontribuojnë, dhe si themi më mirë vonë se kur, edhe tani nuk është vonë për reagim dhe kontributin e tyre. Nuk më hiqet nga mendja një nga relativisht mosha gati më i ri se unë ishte, por më i vogël, si më themi në moshë, që tha, kam ik nga Shqipëria në vitin 89, kam lënë në atë kohë në vitet 90 Sali Berishën, kam marrë disa herë, kam gjetë po prap Sali Berishën, jam bërë prind, e kam lindur fëmijë, e po bëhem gjyshta, përsëri janë po ata të cilët kanë qenë në vitin 90-91. Sikur shteti shqiptar dhe vendi jonë të mos kishte kapacitete më shumë se të mjaftueshme, të rinj të resh, të kualifikuar brenda dhe jashtë vendit, ekselent për të përfaqësuar me dinjitet qytetarët shqiptar, duke filluar nga parlamenti e deri tek struktura më e vogël e shtetit shqiptar, pa përjashtuar këtu edhe kryetarin e shtetit, presidentin e Republikës. Nuk kanë mundësi dhe detyrimisht privilegjet që koltuku i zyrës i funksionit të dhuruar aq më tepër e pa asnjë lloj merite, është tepër e vështirë që privilegjet e tij të lihen në mënyrë vullnetare, të hiqet dorë në mënyrë vullnetare. Kështu që ne kemi qytetar në vendin tonë ka përgjegjësinë dhe duhet ta ushtroj këtë lloj përgjegjësie, që nëse është i pakënaqur ndaj atij që e ka votuar e përfaqëson, duhet të reagoj. E unë nuk jam as me atë mendimin që kryeministri shpesh e thotë me trumbetim të madh, që unë kam 800.000 vota, kam 83 deputet. Ata i ka patur vjet, jo këtë vit. Pra, nëse i ka patur, se edhe aty ha diskutim kjo çështje dhe duhet parë se si i ka marrë. Sepse populli shqiptar që ka votuar, ata që kanë me drejt vote, dalin sigur jemi mbi 3 milion, por realisht ne nuk jemi komplet, jemi censusi i para disa viteve ka nxjerrë 2.4 milion. Tani llogarit se sa kanë këto vite, ka rrezik që të mos jemi as 2 milion si popullsi. Atëherë si mund të dalin 2 milion e shkuar 2 milionëve votues? Kjo është pastaj çështje që duhet parë. Në këto kushte i them çdo kryeministri, cili do qoftë, në momentin kur ai pushon së punuari për qytetarët që e kanë votuar, është e drejta e qytetarëve në mënyrë dhe forma demokratike të kërkoj llogari, e nëse ai nuk ulet për kërkuar llogari, për dhënë llogari, atëherë detyrimisht që duhen përdor të gjitha format demokratike për të larguar e tek më e lehta për të larguar me votë dhe zgjedhje. Unë kam një farë njohje, por jo njohje në detaje, për arsye se nuk kam ndarë asnjë ditë organizimi pune apo edhe aktiviteti jetësor. Jemi takuar reciprokisht në për studio të ndryshme për të shprehur opinionet dhe mendimet në lidhje me temat për cilat jemi ftuar, por unë ruaj një konsiderat për kontributin që ai dhe familja e tij po i jati kryesisht. Është një nga ushtarakët me emër që ka drejtuar, që ka mësuar e edukuar, por që kontributi i tij si i pak vetave nga Shqipëria është i vlerësuar dhe duhet vlerësuar për aq kohë sa ka qenë pjesë e niveleve të larta të drejtimit të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ashtu siç edhe vetë Dritani ka qenë pjesë
e rëndësishme dhe kjo duhet jetë një mirënjohje më tepër, sepse në këtë botë askush nuk është perfekt dhe i përkryer, por duhen pa gjërat pozitive dhe jo diçka që nuk më pëlqen mua dhe unë ta nxij dhe të shpërthej në mlef të pa imagjinueshëm kundra një personi që nuk e njeh, nuk je takuar dhe nuk e di se çfarë përfaqëson në të vërtetë. Unë Dritanin e vlerësoj për kurajon që ka, detyrimisht që duhet ta ketë shumë veta në nivelin e tij, e motivoj dhe e inkurajoj për gjithë ato çfarë ai dhe e vlerësoj dhe duhet ta respektojmë edhe kemi mirënjohje ndaj tij për ato që me kurajë dhe si rrallë kush, kudo që ka qenë dhe kudo që prezantohet, shfaq mendimin e tij të lirshëm dhe nuk mjaftohet me kaq, por krahas opinionit dhe mendimit i jep detyrimisht pa gjykuar askënd, jep dhe mendimet dhe opsionet e tij se si mundet të reagohet ndaj një situate cila do qoftë ajo. Natyrisht që unë e vlerësoj për atë që është ekspert kryesisht i fushës së sigurisë, por si çdo shqiptar edhe ai ka problemet edhe informacionet në fushat e tjera, por jam i bindur që nuk mund të jetë universal edhe i përkryer në të gjitha fushat dhe nëse e shohim diçka bardhëzi dhe jemi të prirur për ta parë zi, ashtu na shfaqet në memorien tonë. Është për të vlerësuar, thash dhe herë, ai informacioni që ka, analizat që bën, propozimet që paraqet dhe mbi të gjitha kurajo qytetare që ai ka për të gjendur vendit në një moment, do thosha, relativisht kritik. A mendoni se duhet të ishte zgjedhur pak më me kujdes ai që do fliste, nisur nga disa, po themi, qëndrime publike të zotit Goxha në publik ndaj luftës në Iran dhe ndoshta ai dha kjo një lloj, po themi, argumenti zotit Rama për të dalë më pas për të deklaruar që pas kësaj proteste fshihet Irani? Unë mendoj që kur ne duam të bëjmë një analizë apo të japim një opinion, natyrisht pa patur faktet mendoj se janë të rëndësishme çdo kohë, por mbi të gjitha dhe domosdoshme janë kur shkohet në strukturat e drejtësisë, në gjykata ku jepen vendime dhe atje kërkohen fakte edhe mbi bazën e të cilave do të merret një vendim i formës së prerë cili do qoftë ai. Kurse për sa kohë nuk jemi në këto struktura, është e drejta secilit të paraqes mendimet e veta, të mbështesë dhe të paraqes mendimet e të tjerëve që janë një grup pune dhe ti paraqes në mënyrën që ai mendon. Edhe unë mendoj se duhet respektuar e duhet vlerësuar më shumë përmbajtja e 5 pikave të paraqitura se sa kush ishte personi që i paraqiti. Nëse duam ta nxjim dhe nëse duam të gjejmë gjilpërën në kash, si themi, jam i bindur që asnjë person nuk mundet të jetë 100%, si mu themi ne, transparent nëse gërmojmë në të shkuarën dhe në të sotmen e cilit do, nëse jemi dashakeq për ta nxirr gjithë punën dhe gjithë kontributet që ai ose ajo ka dhënë. Natyrisht që ka vend gjithmonë për një vendim, për të parë e për ta analizuar me detaje dhe marrë shkas nga referencat që ju thatë, detyrimisht që do të mundet ishte edhe dikush tjetër që ndoshta nuk mund t'i jepte shumë, si thoshe, prioritet në mendimet dhe çfarë kryeministri i Shqipërisë ka shprehur. Sa i përket pikave, çfarë mendoni dhe a duhet të ishte ndonjë pikë tjetër në ato kërkesa? Unë mendoj që për momentin janë më të sakta dhe më të qëndrueshme, por gradualisht me zhvillimin e situatave dhe me avancimin e pranimit të tyre ose jo, kam bindje që do të vinë pastaj edhe qëndrimet, edhe diskutimet, por edhe prezantimet përpara publikut, edhe përpara ndërkombëtarëve, se cila do të jetë rruga në për të cilën do të bëhen të mundura për të realizuar këto 5 pika të paraqitura në fillim. Si fillim, mendoj që janë paraqitur në kohën e duhur. Unë e kam menduar për vete, do thosha që dita e shtunë e diela do të ishte ajo që do ta duhet bërë një prezantim i kërkesave kryesore të protestuesve dhe të ekipeve që e moderojnë dhe menaxhojnë atë protestë, siç mendoj unë që ka ardhur momenti që protesta dhe protestuesit
duhet të nxjerrin e të prezantojnë publikisht përpara qytetarëve shqiptarë, të cilët do qofshin brenda edhe jashtë Shqipërisë, por mbi të gjitha edhe përpara ndërkombëtarëve, për ta bërë aktor e faktor, për të menduar, për të bashkëpunuar dhe për të qenë të gatshëm për të prezantuar së pari përpara diplomatëve dhe të akredituarve në Tiranë, dhe së dyti të gjitha tyre kancelarive në Evropë e kudo në përbot, se kush e drejton, kush janë motivet e kësaj proteste dhe kush është programi paraprakisht dhe ku duan të shkojnë me këtë protestë. Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, për fatin tonë të keq, e kanë ekzekutuar demokracinë e brendshme të tyre. Dhe këtë e kanë bërë dy lider, Zoti Berisha dhe Zoti Rama, kur përcaktuan e ndanë mendin që në 2008 ta zhbënin kushtetutën brenda një nate. Dhe zhbërja kushtetutës bëri atë që ata të jenë njësha të fuqishëm, autokrat për të mos thënë gati drejt diktatorit, dhe ata bëjnë çfarë duan dhe çfarë ju shkon mendja brenda partisë tyre. Për fat të keq, këtë mënyrë të vepruari e të marrës vendimeve, Zoti Rama e ka shtrirë në të gjitha llojet e hallkave të pushtetit të shqiptar, duke filluar nga komandanti i përgjithshëm apo kryetari i shtetit, presidenti, mënyra se si zgjidhet dhe se si ai me dinjitet duhet jetë mbi palët. E kemi parë se sa mbi palët është kur ka 23 ditë protestë e nuk ka asnjë lloj reagimi, dhe do të thotë që ai nuk përfaqëson për asnjë çast unitetin e këtij vendi dhe nuk është mbi palët. Kështu që marrë shkas nga kjo, jam i bindur që të gjithë ata të cilët janë të përlyer në korrupsion, në nepotizëm, në paaftësi, në korrupsion dhe gjithçka tjetër, janë të pazotët për të vepruar, janë të pazotët për të thënë atë që mendojnë, dhe ata thonë vetëm një gjë. Atë që Edi Rama e ka thënë në ditët e para të protestës, që protestën në mes të Tiranës e kanë organizuar shërbimet e huaja dhe ndikimi jo nuk janë shqiptar. Për fatin e tij kjo nuk është vërtetuar, ai ka gjithë mundësitë me strukturat që ka për ta vërtetuar dhe për të publikuar e bërë transparent se sa nga protestuesit që janë në shesh e dalin për natë në shesh, janë të huaj nga shërbimet e fshehta, apo qoftë edhe nga është e drejta çdo qytetari. Natyrisht unë nuk duhet të besoj që qeveria e Republikës së Kosovës e mbi të gjitha vetvendosja i përkushton kaq shumë kohë protestës në Tiranë. Jam plotësisht dakord që marrëdhënieve dhe zhvillimeve të situatave ajo duhet i ndjek, duhet i shoh, sepse është pjesë e kombit shqiptar. Paçka se është një shtet tjetër dhe këtë e kanë vendosur të tjerët, natyrisht jo pa sakrifica dhe ne duhet ta respektojmë. Por kjo nuk mund të thotë që nuk mund të bashkohen, njerëzit janë të lirë, lëvizin të lirë, dhe ai që vjen bie fjala për si turist në Tiranë, mund të bashkohen jo vetëm nga Kosova, Republika e Kosovës, nga Maqedonia e Veriut, nga Malizi, nga Lugina e Preshevës, po mund të vinë shqiptar që jetojnë edhe nga Kina, po mund të jenë një grup turistësh edhe nga vende të tjera, mund të bashkohet protestës. Kjo është më shumë se për të solidarizuar, se sa për të reaguar e ndryshuar. Deri tani protesta ka treguar qytetari e kulturë të jashtëzakonshme demokratike. Në mënyrën se është mbledh, në mënyrën se si kanë elaboruar problematikat dhe në mënyrën se si janë qasur programit dhe mbi të gjitha qëndrimit ndaj territorit në të cilën zhvillohet kjo protestë dhe në rrugë kalimit ku ata lëvizin pa thyrë asgjë, pa dëmtuar asgjë, pa sulmuar asgjë, përkundazi duke u treguar qytetar vërtet evropiano perëndimor për ta kthyer sheshin ku kanë zhvilluar mitingun apo protestën në gjendjen që e kanë gjetur për sa i përket ambientit dhe pastërtisë së tyre. Unë dua të besoj atë që protesta, gjëja e parë që ka
në rolin e saj që duhet të luajë për të arritur objektivat dhe misionin janë pjesëmarrja dhe masivizimi. E dyta, duhet protesta nëpërmjet organizatorëve duhet të ruaj dhe të marrë masa për çështjen e sigurisë, si të protestuesve, ashtu dhe të gjithçkaje tjetër ku protesta organizohet e zhvillohet. Dhe ç'është më e rëndësishmja, duhet të ruhet shumë të mos bjerë pre e provokimeve cilat do qofshin këto. Të huajve, të vendasve, të pushtetit vendor, të pushtetit lokal, të strukturave cilat do qofshin. Jam i bindur që ka patur dhe do të ketë raste të tilla, të cilave duhet të qaset me kujdes, me zgjuarsi, por mbi të gjitha me durim, sepse në konflikt nuk ka asnjëherë palë të fituar. Kjo do të jetë ajo, si thosh, pjesa kryesore që ata duhet të kujdesen dhe të mund ta mbajnë pastër, të pa bërë pis protestën dhe misionin e saj. Është tepër e vështirë për të përcaktuar se si do të vej në vazhdim, por në qoftë se, siç kësaj radhe nuk ka ndodhur asnjëherë, pjesa e diasporës së cilës duhet jemi mirënjohës, ka lënë çdo gjë të vetën e të saj dhe është ulur këmbkryq, si mund të themi, në Tiranë, në kryeqytetin e vendit tonë. Kam bindjen që do të vazhdoj, edhe nëse do të ketë ndonjë ndërprerje, kjo do të jetë e përkohshme dhe ata duhet dhe besoj se do të realizohet, rikthehen përsëri më fuqishëm për të ndikuar e për të mos humbur këtë shans që i ka ardhur Shqipërisë e shqiptarëve për të ndryshuar, do thosha, regjimin dhe për të shembur 35 vite në demokraci, por me demokraci të kufizuar, siç ne kemi përjetuar çdo ditë, derisa shohim dhe shembuj që nëse dikush pash një në medet, sa vërtet as nuk e di, që një sportist i cili ishte bashkuar vullnetarisht protestës, ishte kampion dhe kishte sjell e kishte bërë prezantim të Shqipërisë në mënyrë brillante, ai ishte heq nga ai angazhim pune që ka, edhe detyrimisht që kjo është për fat të keq mënyra më e ashpër dhe më e keqe, më e dëmshme që strukturat shtetërore apo ata persona, se s'duhet i përlyj gjitha strukturat shtetërore, por ata persona që marrin vendime të tilla nuk janë e nuk mund të jenë as drejtues e aq më pak lider me vizion. Kjo nuk mund të ndodhë pas 35 vitësh, po për fat keq ne jemi akoma me mentalitet në të shkuarën, se siç funksionoi në 55 ai famkeqi i agitacion e propagandë deri në 90-ën, e ndërtuan dhe funksionoi një nën tjetër 24-aja për të ndëshkuar qytetarët shqiptar e për të vënë të paaftit, të pazotët, mediokrit, të korruptuarit në institucionet shtetërore. E njëjta gjë vazhdon sot për fat të keq. Unë e kuptoj se ç'është sistemi i patronazhimit, por jo patronazhist që i jep një vend pune në strukturat administratës shtetërore dhe ai nuk e din ku e ka vendin e punës dhe çdo muaj nga lekët e taksapaguesve ai merr të ardhurat të pamerituara, sepse nuk ka asnjë ditë pune që harxhon. Ai mund të jetë në një punë tjetër. Dhe kjo për shembull është krejt e lehtë për të verifikuar. Nëse do, le të krijohet një komision i pavarur, jo nga qeveria, dhe të shoh dy gjëra dhe t'i krahasoj. Sa është buxheti dhe pagat për punojësit e administratës shtetërore, qoftë ata pushtetit lokal, dhe sa fizikisht janë në punë. Dhe këtu del realisht që unë them që diferenca do të jetë ndoshta me 40 deri në 50.000 të punësuar në administratën. Pra, vërtet janë 187.000 që paguhen, por jam me bindje them këtë, që nuk janë as 150 në përzyra të vendosur dhe të akomoduar. Pra nuk kanë vend punë, thjesht dhe vetëm paguhen 1-2 vite për të përdorur, pastaj për fat të keq në kohë fushate, si për zgjedhjet e pushtetit lokal, ashtu edhe për zgjedhjet e pushtetit qendror. Dhe kjo duhet ndryshojë një herë e përgjithmonë nëse duam që ne të bashkohemi kontinentit vjetër, pra të futemi në Bashkimin Evropian.
nuk mund të funksionojë në këtë mënyrë. Ai që zgjidhet apo emërohet është shërbëes, shërbëtor dhe duhet me përgjegjësi e përgjegjshmëri e mbi të gjitha me profesionalizëm, duhet i shërbej edhe të bëjë detyrën e tij. Jo të presë se çfarë i thot kryetari i partisë. Partia duhet lënë aty ku është, në kohën, në momentin që shkon në zyrat e shtetit, duhet të jesh shtetar dhe të mbërmbushish të gjitha detyrimet që janë të përcaktuara me kushtetut, me ligje dhe akte normative të tjera që bëjnë të mundur funksionimin e shtetit. Nuk është zvërnecja ai që njerëzit për shembull janë ngritur. Çështja e zvërnecës ishte arsyeja e parë, ku duke parë një qytetar që tërhiqet zvarr nga një qytetar tjetër me tagrin e erojës së sigurisë, kompani private, në prezencën e policisë, pra shtetit shqiptar, ajo ishte pika ujë që derdhi gotën dhe njerëzit janë ngritur e kanë 1001 arsye për të ngritur sot. Thjesht dhe vetëm të kthehemi pas në kohën 2013 dhe të dëgjojmë çfarë ka premtuar kryeministri duke u përballur në të gjitha media duke thënë 1, 2, 3 pika. Pas 4 vjetësh do të jem unë ai që do të jap llogari nëse nuk të jetë realizuar. Dhe për fat të keq, sot shohim një dështim të suksesshëm të kryeministrit Rama dhe të qeverisë që ai ka drejtuar për 13 vjet. E njëjta mënyrë nuk duhet të hesh asnjë presje, janë ngjajnë me njëra tjetrën si 2 pika ujë me atë qeveri që ishte edhe nga 92-shi deri në 2026. Jashtë modeli motamo i njëjtë për të vepruar, për të përzënë, për të shkatruar, e mos ndërtuar asgjë dhe thjesht për të gjvatur njerëzit nëpërmjet formave të ndryshmeve të korruptimit dhe për të mos zbatuar, për të mos u përgjigjur për asnjë detyrim, as para parlamentit e as para qytetarëve.